Tashmë dihet pasioni I madh I Getinjos dhe Mozzik për veturat. Vëllezërit e njohur nga Ferizaj posedojnë vetura të shumta luksoze dhe koleksionit të tij Mozzik ja shtoi edhe një tjetër. Reperi ditën e sotme ka zbuluar garazhin e tij dhe bishën e tij super të re, e cila është një Maybach e vitit 2023, një veturë super luksoze e cila kap shifra maramëndëse. Reperi muaj më parë ka zbuluar në Instagram se ka bler një makinë tjetër të shtrenjtë, e quajtur Rolls-Royce Ghost Black Beige, dhe e dini se sa kushton, plot 600.000 euro. Ka qenë ëndër dikur, veç sot parkohet në garazh. Faleminderit Zot, shkroi ai, duke zbuluar se ajo kushton plot 600.000 euro. Nëse duket, Mozzik dhe Getinjo I kanë bërë ëndrrat e fëmijërisë realitet.